Quando sono arrivato pensavo di aver sbagliato città, invece Në Shkodër kanë gjetur një stadium fantastik dhe mikpritës. Shpresojnë të sjellë fat për ndeshjet e radhës zyrtare. Ndaj Marokut ishte një ndeshje që më shërbeu për të bërë eksperimente, dhe ajo që pash në fushë më pëlqeu. Krijuam raste ndaj një skuadre shkelojtarë shumë të mirë. Uroj që ndaj Maqedonisë të jemi mirë psikologjikisht dhe fizikisht. Duam të kemi mbështetjen e tifozëve, sepse ndaj Maqedonisë është një ndeshje më vështirë nga çfarë mendojmë. Edhe një herë e përsëris se nuk ka eksod drejt Kosovës. Però quello che posso garantire è che la squadra farà non il 100, ma il 120%. Squadra do të jap 120% për të arritur diçka të madhe në fushatën kualifikuese për Botërorin, por nuk është e lehtë. Spanja dhe Italia janë më mirë se ne. Izraeli është pak a shumë në të njëjtin nivel. Skuadra jonë ka treguar se luan me zemër dhe ka cilësi. Europianin e kemi harruar dhe tashmë duhet të bëjmë gjithçka për kampionatin botëror.